الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فقال الله تبارك وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يَعْلَمُونَ مَا تَفَعَلُونَ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمِ Falemderimi dhe lavdërimi të konë vetëm Allah Gjellëshanu hu krijuësit e gjësis. Ata falemderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja, mëshira, rahmeti dhe bereqeti Allahut qëmë bi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, bi mësuesin e njerëzis, mëshirën e njerëzimit, bi familjen e ti, bi shokët e ti dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e ti dhe në ditën e gjykimit. I nderuar xhamat dhe shumë të respektuar ndëgjues të radios islame, ju përshëndesmi me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, mirësit, dhuntit, begatit të Allahut qofshin mbi ju dhe mbi familjet tuaja. Muslimanët gjithëherë janë të obliguar të zbatojnë urdhrat e Allah Gjellëshanuhu e të Muhammedit a.s. Gjithashtu, duhet pasur kujdes me ikën sa më largë nga thënjët e devijuesve të cilët nuk e shohin të vërtetën. Të nderuar, dine se jeta kësaj bote në të shumtën e rasteve është një lojë që devijon e që s'ka gjë prej saj. Ajo të largon prej aktiviteteve të dobishme, ajo është përpjekje për zbukurime në rroba, lukse e shumë çka tjetër. Është orvatje për shtimin e pasurisë pas zgjedhjes rrugë të drejtë e të mbarë. E këtë gjë jemi duke parë pa na treguar feja në ditët e sotit. Për ata të cilët janë duke u marrë me këtë dunjë, të cilët janë duke u dashuruar, duke u dhëm pas kësaj dënjas, pas epsheve të kësaj dënjas, jemi duke parë se i kanë lënë të gjitha urdrat me të cilët në ka obliguar Allah Gjeleshanu u krijuesi ynë dhe në ka porositur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, pasi që jenë mashtruar nga kjo loj e kësaj bote. Dihet se të gjitha këto jenë mashtrime sepse kalojnë shpejt e nuk mbetet asnjë prej tyre. Si bima e cila duket kur të janë e gjelbër duket e bukur, por aja pas një kohë thahet dhe bëhet mbeturin. Të gjitha këto fjallë janë të argumentuar në Kurani Kerim, ku Allah Gjeleshanu u thot, ta dini se jeta në këtë bot nuk është tjetër vese loj, dëprim e zbukurim, si dhe mburje ndërmjet jush e rivalitet për më shumë pasturi dhe fëmijë. Kjo është si shembulli i bimës e cila pas shiu të rritët dhe i gëzon bujqit, për më vonë zverdhet, thahet dhe mbetet pavlirë. Kështu pra është shembulli i kësoj botës, ashtu sikur se shembulli i bimës, të gjithë njerëzit kjo botë i mashtronë, si që është duke i mashtruar shumicën e njerëzë e përpat të keqë edhe shumë prej muslimanëve, për të pasur pasuri të shumë, pa shikuar rrugën, se a është aja rrugë e drejt, apo është jo e drejt, por vetëm që të kënë dhe të jenë të parët në pasuri, të jenë të parët në familje, e në shumë shka tjetë. Lidhëm me këtë të kjo cek, i menquri nuk mashtruaj në këtë botë kalimtare, a i me ndonë pëdekin e cila bjenë papritmas, e edin se pasuria dhe fëmijët nuk i bëjnë dobi në botën tjetër, por ajo që i bëjnë dobi në botën tjetër është punët dhe fjallet të cilat i ka folër në këtë botë. Pasi që për këtë Allah Gjeleshanu hu ka caktuar me lajk të cilat i shkruajnë veprat e njerëzit dhe të cilat do të miren në llogari në botën tjetër. Veprat dhe fjallet të cilat i thonë njerëzit në këtë botë. Allah Gjeleshanu thotë në Kur'an, në ditën kur nuk bënë dobi as mali e as fëmijet, bënë dobi vetëm kush i paraqitet Zotit me zemër të shëndosh. Në ajetin tjetër Allah Gjeleshanuhu që argumenton se njerëzit i kanë i posedojnë dy melajke, kiramin këti bindë të cilat i shkruen veprat e njerëzit dhe fjallet të cilat i polin ata, Allah Gjeleshanuhu thot, wa inna alejkum le hafidhin kiramin këti bindë ja'lemune ma të faalun.
kurse nda jush jenë përcjelsit, jenë shkruesit të ndershëm, të Allahut ata e din se qka punoni jo. Pra Allah gjëleshanë hun të gjdo njeri ka caktuar dy meleket, e të cilë njëra është në krahën e djatë dhe tjetëra në krahën e majtë, për t'i shkruar vepra dhe fjalët të cilët i bëjnë njerëzit që në ditën e gjykimit të jenë ato dëshmitar për Allah xhaleshanuhu, sepse Allah xhaleshanuhu është më i ditur, ai është ndëgjues dhe shikues i të gjitha punëve dhe veprave të njerëzit, por Allah xhaleshanuhu ka caktuar melek që në ditën e gjykimit të jenë dëshmitar ndaj Allah xhaleshanuhu për veprat të cilat i kanë bërë njerëzit. Robër të Allahot në ditën e gjykimit njeriut i thuat, si u mashtrove e nuk falemnderove Zotin tën, që është bojar e mëshirues, por është edhe ndëshkues për ata të cilët e kundështojnë urdhren e ti. A thua shejtani të mashtroj duke të dhënë, po na keq sa të mundesh sepse Zoti yt është mëshirues, apo nuk besove fare në ditën e gjykimit se do të japësh llogari për gjitha veprat të cilat i ke bërë. A nuk e dite se engjë shënojnë gjdo ve për tënde e sot njerëzit e mirë janë në gjenet e të këqit në gjehenem? Dhe askush nuk ka gjë në dorë në atë dit përve se Allah xhaleshanuhu. Allahu gjatë gjithë jetës ti me herë kam varur balin dhe njerëzit duhet të pyesin vetën, sepse kush është aji i cili po ishti njerëzit të mos i bëjnë sejtë Allah xhaleshanuhu, të mos e vunë ballin e tyre në tokë asnjëherë, për ta falemnderuar dhe për ta adhuruar vetëm Allahun xhaleshanuhu. A thua, a kemi pyetur, a pyesmë ndonjëherë vetëm sepse se robët e kujt jemi bërë në këtë botë? A jemi bërë robët e Allah xhaleshanuhu apo jemi bërë robët e shejtanit e që e lusme Zotin të na ruaj prej atij? Pra të gjithë ata njerëz të cilët janë dhënë pas epsheve të kësaj botës dhe kanë lënë dhe lënë pas zbatuar urdhrat me të cilët në ka obliguar Allah xhaleshanuhu dhe në ka porositur pejgamberi alayhiselam dhe veprojnë veprat të cilat i ka ndaluar Allah xhaleshanuhu dhe pejgamberi alayhiselam, ata janë robrit e epshit të tyre dhe robrit e djallit. Por në ditën e gjykimit ata nuk do të pyes Allahu se a për çka e keni ndëgjuar Allahun, por ata do të ndëshkohen për ato veprat të cilat i kanë vepruar. Se Allah xhaleshanuhu për njerëzimin e ka zbrit Islamin si fe për t'ia treguar arsyen e ardhes e qëllimit të krijimit të njeriu, se për çka Allah xhaleshanuhu e ka kriju dhe i ka treguar dy rrugët. I ka treguar rrugën e drejtë dhe rrugën jo të drejtë. Rruga e drejtë është ajo rrugë e cilat të mëson në përmjet islamit, e rruga tjetër është ajo të cilat i kundërshton islamit. Dhe besimtarët duhet të kujtojnë vazhdimisht momentin e vdekjes, moment i cili të ndonë nga familja, nga fëmija e pasuria, momenti që mbyllet syt e të ngushtohet goja, dhe personat familjarët të marrin nga shtëpia e gjërë që ke pasë dhe nga kjo botë e gjërë të varosin në një grobë të ngushtë. Lënë prapa të gjitha që ke pasë, pasurinë, familjen, fëmijët dhe gjithë shka tjetër, e merë me veti vetëm punët dhe fjallët tua që ke thënë. E për këtë pejgamberi alayhiselam ka thënë, asnjë njeri në ditën e gjykimit nuk do të luaj vendin pa mos dhënë llogari para Zotit të tij, Allahut, dhe pa mos i u përgjigjur katër pyetje: për jetën se në çka e ka harxhuar atë, për rënin se e ka kaluar atë, për pasurin se e ka fituar halal apo haram, dhe në çka e ka harxhuar dhe çka ka vepruar prej asaj që ka mësuar. Pra në ditën e gjykimit Allah xhaleshanuhu nuk do të shpëtoj asnjë njeri, asnjë besimtar pa marrë në llogari, dhe do të pyetet dhe nuk do të shpëtoj pa u pyetur në këto katër pyetje: për jetën e tij ku e ka kaluar, në punë të dobishme apo në punë të dëmshme, për rinin e tij si e ka kaluar gjatë rinis, gjatë kohës në momentin kur njeriu është në formë më të mirë për të adhuruar Allahun xhaleshanuhu dhe për të falemënderuar atë, por një herit është edhe në kohën kur ai e haron Allahun xhaleshanuhu, ai mirët me epshet
e shejtanit, miret me epshet e kësaj bote. Pra, për këto gjë, për këtë do të pyetin njeriu, do të pyetet gjithashtu për pasurinë se si e ka fituar, për të cilën shumë njerëz sot nuk po shikojnë. Nuk po mendojnë se si ajo pasuri të cilën po e posedojnë, apo është pasuri e lejushme në mënyrën në të cilën e ka lejuar Allahu xhaleshanuhu, apo është në mënyrën në të cilën e ka ndaluar Allahu xhaleshanuhu. Të gjitha ata njerëz të cilët e fitojnë pasurinë e tyre nëpërmjet kamatave, nëpërmjet gjërave, bizniseve me të cilët i ka ndaluar Allahu xhaleshanuhu, siç është alkooli e shumë çka tjetër, ato ajo pasuri nuk ka dobi. Ajo pasuri për atë pasuri ti do të mirësh në pyetje, se për këtë edhe na ka treguar pejgamberi alayhiselam dhe duhet pasur kujdes. Dhe duhet dhe ku e ka harxuar atë pasuri, a ka dhënë në punë halal apo në punë haram. Ashtu siç ka njerëz të cilët e fitojnë pasurinë e tyre në mënyra të lehtë, të ligjme, ashtu ka njerëz të cilët e fitojnë pasurinë e tyre në mënyra jo të ligjme, në mënyrë jo halal. Por këto njerëz, por fat e keq ka njerëz të cilët pasurinë e tyre e fitojnë me njerëz në mënyrë halal, por e ka të cilët e harxojnë në vendet jo halal. Pra, ai njeri i cili e fiton pasurinë e tij duhet të shikojë se si po e fiton edhe si po harxhon. Ashtu të fitoj halal dhe të arqojnë në vendet halal, të mos punojnë natë e ditë e të tablejnë ndo një gjë me të cilën e ka ndaluar Allah xhaleshanuhu, të mos punojnë në punë të ndryshme të cilat janë halal, por të shkojnë në ndo një kafiteri të pinë alkohol, të bënë diçka tjetër, të bënë zina me ato pare e shumë diçka tjetër. Robert Allah xhaleshanuhu dua të them disa fjalë se të gjithë ne kur të zgjohemi në mëngjes dhe veshim rroba, duhet të mendojmë se ato rroba të cilët i kemi veshur për atë ditë, a do të jenë duart tona të cilët do të i zhveshin ato, apo do të jenë personat të cilët do të pastrojnë kufomën tonë. Gjithashtu, kur të nisemi në ndonjë udhtim, a do të jemi të sigurt se ne do të kthehemi prej atij udhtimit të gjallë dhe të shëndosh, apo do të kthehemi duke mos e ditur pasi që kemi mundësi të kthehemi të vdekur dhe të na varrosin në vendin tonë. Për këto gjëra, të gjithë besimtarët duhet të mendojnë se momentin e vdekjes askush nuk e di përveç Allahut xhaleshanuhu. Dhe vdekja është një gjë prej të cilës nuk do të shpëtojë asnjë njeri, pasi që për këtë edhe Allahu xhaleshanuhu ka thënë në Kur'an: "Kullu nafsin dha'ikatul maut", secili njeri do ta shijojë vdekjen. E besimtarët duhet që vazhdimisht të punojnë veprat me të cilat i ka urdhëruar Allahu xhaleshanuhu dhe i ka porositur pejgamberi alayhiselam, dhe të ndalojnë nga veprat me të cilat i ka ndaluar Allahu xhaleshanuhu dhe pejgamberi alayhiselam, që momenti i vdekjes, pasi që askush nuk e di përveç se Allahut, kur të vijë momenti i vdekjes, kur ta dërkojë Allahu xhaleshanuhu melekun e vdekjes për t'ia marrë shpirtin besimtarit, ta gjejnë në veprat në të cilat do të jetë i kënaqur Allah xhaleshanuhu, e jo në veprat në të cilat i ka ndaluar Allah xhaleshanuhu, dhe Allah xhaleshanuhu të jetë i hedhruar. Edhe për këtë arsye Allah xhaleshanuhu të na ndëshkoj. Për fund, e lutem Allah xhaleshanuhu që të na bëjë prej atyre të cilët i kryen të gjitha obligimet e Allah xhaleshanuhu dhe të gjitha porositë e pejgamberit alayhis salam. E lusmi Allahun xhaleshanuhu që të na bëjë prej atyre të cilët ndalojnë nga veprat të cilat i ka ndaluar Allahu xhaleshanuhu dhe i ka ndaluar pejgamberi alayhiselam, në mënyrë që mos të bëhemi robër pasues të epshit ton, pasues robër të shejtanit, e që e lusmi Zotin na ruaj prej atij, por të bëhemi robë të Allahu xhaleshanuhu ashtu siç ka urdhëruar Allahu xhaleshanuhu. Dhe ta falemderojmë Allahun xhaleshanuhu për të gjitha mirësitë të cilat na ka dhënë në këtë botë, në mënyrë që të jetë Allahu xhaleshanuhu i kënaqur me neve, që të na jep mirësitë e tij në këtë botë, na ruaj prej zjarrit të xhenemit dhe prej dënimit të varrit, e të na shpërblej me xhenetet e tij. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.